Edhe sot ja ku jemi me horoskopin nesër. Këtu është horoskopi i premte 23 maj 2025. Dashi. Në punë roli juaj ndryshon ose do të dëshironi ta ndryshoni, me zgjedhje apo me fat do të dëshironi të filloni një rrugë të re. Kufizoni përpjekjet tuaja fizike sepse për ca kohë tani keni përjetuar siklet të vogël, këmbët e lodhura. Demi. Nuk ka ide të bujshme, por nga ana tjetër, edhe në një nivel profesional, kohët e fundit ju kam parë pak a shumë të lodhur, pa dyshim që jeni përballur me një projekt veçanërisht të rëndë. Binjaket. Lajmi mirë që vjen, planifikoni një plan për të përfituar sa më shumë nga kjo. Tensione në punë, por me sot mund të arrini të ktheni çdo lloj problemi në favorin tuaj, edhe dashuria zgjohet. Gaforja. Bëni pushim për mendime në lidhje me aktivitetin. Gjithçka këto ditë duhet të trajtohet me qetësi. Analizoni më shumë ndjenjat tuaja, sepse duhet të dozoni fjalët. Luani. A e dini se her pas here ëndrat mund të kthehen në realitet? Ne nuk duhet të nënvlerësojmë takimet e reja, ditë të favorshme. Virgjëresha. Çdo lloj polemike duhet të shmanget. Disa dyshime në dashuri. Peshorja. Me fat takimet e reja. Diçka po ecën, por nuk keni pse të bëni hapin më të gjatë se këmbën. Akrepi. Puna e mirë dhe aktivitetet që lidhen me lëvizjen. Suksese, fat dhe mundësia për të bërë kontakte të reja. Në dashuri, nëse dikush që ju intereson, dilni përpara. Shigjetari. Optimist, proaktiv, të lindurit që duan të fitojnë sfida mund të shohin ditën vetëm me optimizëm. Në këtë ditë mund të keni më shumë. Dikush tashmë ka takuar një person të rëndësishëm dhe shumë të veçantë. Britsjapi. Ditë me fat. Në dashuri jeni pasion. Kërkoni për një mirëkuptim me partnerin tuaj. Ujori. Dijeni çfarë të bëni dhe mos e teproni veten. Zgjedhje të afërta pune, eksperimente të reja të planifikuara. Peshqit. Lëreni veten, kjo ditë ka lindur dhe mund të krijohen situata që sjellin avantazhe dhe propozime. Nëse ka pasur vështirësi në të kaluarën, tani do të jetë e mundur të përjetoni diçka të re dhe të hidhni kujtime të pakëndshme në plera. Regjistrohuni në kanalin dhe aktivizoni njoftimet për të marrë horoskopin tuaj çdo ditë. Kalofshi një mbrëmje të mirë.